Kur isha në moshë të vogël, me kushërinjt edhe komshinjt e lagjës aty ku jetoja, përdorshe shpesh herë, ose le të themi midis kushërinjve. Shpesh herë përdorshe kjo shprehja që kur nuk i pëlqente dikujt diçka tek unë ose mua tek dikush tjetër, atëherë merreshe si shembull, se hajde kushuriri filanit jeti. Megjithëse ne kushurishim me njëri tjetrin, por për shembull i zgjidhim me fjalë sipas terezisë. Dhe nisa duke thënë këtë, sepse tashti unë jam duke bërë këtë video, dhe ashtu siç e kuptojmë neve me anë të mendjes, unë jam krejtësisht vetë, tash që po e bëj këtë video. Fjalë nuk është askush tjetër këtu përveç se meje, më fjalë në fizikë. Jam unë me veten time fatikisht, veti dytë, por po e lëm këtë. Edhe unë kam dëshirë të luaj kitar. Luaj her pas here këto kohë e fundit. Është kitarja ime e tretë që kam blerë, që sa bukur kam zbukuruar. Edhe këtë radhë po luaj nga pak. Pa marrë ndonjë kurs, pa marrë ndonjë ashtuja. Tashti a luaj unë mirë. Po ta krahasoj vetëm me të tjerët që bërë për koncerte, unë jam skëter fare. Po ç'është rëndësi ka? Rëndësi ka që mua më jep kënaqësi kur vje këtu e telave këtu. Tash herë tingëllon me të vërtet super, fantastik, dhe më mirë se sa kur shoh ata profesionistët që luajnë, dhe shumicën e rasteve më gërrit çik veshët. Po ç'është rëndësi ka? Rëndësi ka që unë argëtohem. Dhe nga momenti që unë argëtohem dhe ndjehem mirë, gjithë të tjera nuk ka rëndësi. Dikush të thot, po që publikon këtu në internet, në YouTube. Po e publikoj sepse me këtë dua të tregoj që nuk ka rëndësi si dukesh nga jashtë, ose çfarë do mendojnë të tjerët. Rëndësi ka vetvetja tënde, rëndësi ke ti për veten tënde. Nëse ti nuk je i kënaqur me veten tënde, dhe nëse ti nuk bën ato gjëra që ti do dhe ti japin kënaqësi sepse mendon çfarë do mendoja ai tjetri, atëherë për mendimin tim je në rrugën e gabuar. Le të dëgjojmë një këngë tash, se me këngë nuk e kam nisur akoma, po me fshëllim mund ta bëj. Megjithatë, le të dëgjojmë një variant timin, çfarë mund të vi tash kështu thjesht. Qose u ashtu gërrivit zerët, ose e ndalon ose ja ulni zerët ose ikni, s'ka problem. Lini dhe komentit tuaj në çfarë do dhe mënyrë të doni. Unë e di që njerëzit gjithmonë e gjen një koment, kështu ose ashtu, për mirë o për keq nuk ka rëndësi, secili të ndjehet i lirë, sepse ne jemi raci lirë, mos e harroni këtë. Mua po më gërrit vesh. Jo, nuk më pëlqen. Filloj prap. Never give up. Kur mos u dorëzo. Mirë apo jo?
kënaqje, nuk e di u kënaqja ti, po unë vetë u kënaqa. Kënaqa shpirtin. Megjithatë, nuk kishte të bënte me muzikën, kishte të bënte me help kjo video ka të bëjë më shumë me atë në fjalë që çfarë bëj unë për veten time. A bllokohe mu në fjalë, a marrin në fjalë, a më orientojnë të tjerët mua, edhe tash ishin disa që po dëgjonin këtu me makinë që kishin parkuar këtu afër, po dëgjonin dhe po shikonin, po ç'rënd si ka për mua. Për mua nuk ka, rënd si ka që unë përqendrohem në ajo çka kam dëshirë, unë e bëj nga momenti që unë nuk i hyj dikujt në hak që shkoj ta ngacmoj në çdo lloj mënyre. Atëherë jam në rregull. Si thash, bota do flasi gjithmonë, për mirë apo për keq, zgjedhja e tyre. Është jeta e tyre. Në qoftë se ata duan të përzihen në jetën time me komentet e tyre, mirë se vinë. Jeta është e jotja dhe është e mirë ta jetosh ti jetën tënde ashtu siç do ti dhe jo siç duan tjerë. Kalofshi sa më mirë.